Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Klan, jeni me edicionin festiv të lajmeve të orës 20. Me ju sonte jam unë, Anita Haradinaj. Edhe une, Ramush Haradinaj. Mirë se erdhe Ramush Haradinaj në studiot e televizionit Klan Kosova. Bukur po ndihesh, bukur po dukesh në fakt, nuk besoj se edhe keq po ndihesh. I kënaqur jam, po pak me tremë. Provoje këtë punë, mbase të shkon mirë, fillon e jep lajme kryeministër, se si kryeministër po bën shumë punë të mbaja, vendime të mbaja, po e kemi problem me të ndjek agendat. Kështu që mbase të pëlqen kjo puna dhënjes lajmeve. Punë mirë, punë respektueme. Faleminderit. Atëherë të nderuar teleshikues, do të vazhdojmë rrjedhën e edicionit informativ. Sot është dita e fundit e 2017-s. Liderët kryesorë gjithandej Kosovës kanë uruar qytetarët për këtë fest, duke u dëshiruar atyre një vit të ri më të mirë në 2018-ën. E premtimi më i dëshiruar për qytetarët e Kosovës, zdiskutohet është dhe do të mbetet liberalizimi i vizave. Edhe një vit u shkoi e vizat nuk ju hoqën. Prandaj, qytetarët e Kosovës dëshirën kryesore për vitin e ri e lidhin me liberalizimin. Kosovarët janë gjithmonë të izolum, do të me prit për ambasada, nuk i japim vizat. Kushdo tjetër që u pyet në ditën e fundit të 2017-s për një dëshirë, nuk e la pa e përmendur lëvizjen e lirë. Ju a keni dëshirë për liberalizim të vizave që të keni vitit të Mes them pyetje pa vetë. Normal. Se s'ka ndodhë kjo deri tash, apo dihen? Fajtor dihet kush është. Kësha pas shef me kohën vizat edhe me dalë në jashtë, për shumë së dyua diçka. Ata kërkuan edhe më shumë stabilitet politik. Mas pari shëndet për të gjithë dhe urimit të gjithë dhe vit i ri, stabilitet politik, ajo kishë me qenë mas që dëshëraj. Në kësha pas dëshirë me pas bashkëpunim mes partive politike, mos me politizu gjonat, më morë vesh, për të mirë në këtë Kosovës, për mirë në popullët. Por patje dhe ta atil që janë lodhur nga politika. Asë nuk më intereson politika o barazim me zero. Se viti që po ikën nuk që i lekt, po e pranojnë edhe liderët kosovarë, tek sa uruan qytetarët për një vit më të mirë. Bile këta po zotojnë që vitin tjetër do t'i kryejnë punët që kanë mbetur në gjysmë në të cilat hynë edhe liberalizimi i vizave. Si ratifikimi marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi, për t'i dhënë fond izolimi dhe për t'i hapur rrugë liberalizimit e vizave nga Bashkimi Evropian. E di se vitin që vjen na presin shumë punë, shumë sfida, edhe e di se ju pritni shumë ka qeveria e venit. Unë e sot ju uroj ndrimin e moteve. Ju uroj 2018-ën me shëndet e me të mira në familje. Urime për një vit me shumë të mira kanë bërë edhe liderët e tjerë institucional e ata të partive politike të Kosovës. Në gjarët e tjera të ditës së sotme do t'i ndjekim në blokun 3 minutësh. Disa mbishkrime me gjuhën serbe kanë hasur sot shqiptarët e Mitrovicës në muret e shtëpive të tyre. Në mure është shkruar, Kosova është Serbi, fjalë fyese për shqiptarët dhe kryqi serb me 4S, njëri nga pronarët e shtëpis, në mure dhe dyert e së cilës janë vendosur mbishkrime fyese. Shkodran Sejdiaj tha se ky është një provokim i radhës nga banorët serb të lagjës së boshnjakve në Mitrovicë. Ambasadori Amerikanë në Kosovë Greg Dalloway ka porositur për fatësuesit e institucioneve të Kosovës që t'i përvishën punës në vitin 2018, pas i vendin e presin tema serioze. Ai ka kërkuar miratimin sa më të shpejt të demarkacionit me Malin e Zi, me që si pas ti, Kosova nuk humb tokë. Dalloway për çështjen e gjykatës speciale ka thënë se SBA nuk e përkra as pak idenë e shfuqizimit të ligjit për të. Nëse SBA-ja bëhet pjesë e dialogut, ne do të thërrasim Rusinë. Kështu ka thënë shefi i diplomacisë serbe Ivica Dačić. Sipas tij, Serbia me ndihmën e miqve do të bëjë ballë sulmeve të Kosovës për të bërë anëtare UNESCO-s dhe Interpolit. Dačić ka thënë për mediat serbe se në vitin e ardhshëm do të bëjnë përpjekje edhe për rritjen e mbështetjes dhe bashkëpunimit me Rusinë. Inspektorati Policor i Kosovës ka vazhduar gjatë ditës së diel me ndërmarrjen e veprimeve hetimore drejt ndriçimit të rastit, ku ishte sulmuar fizikisht drejtori i PTK-s Agron Mustafa. Policia e Kosovës, bazuar në rekomandimin e dhënë nga IPK-ja, ka miratuar rekomandimin e saj, duke suspenduar zyrtarin policor A. Berisha, i cili ishte i përfshirë në këtë sulm.
Dy deputet të lëvizjes vetëvendosje, Recep Selimi dhe Liburna Liu, kanë vizituar dy vëllezrit Ramadani nga Drenasi, të cilët u liruan pas më shumë se 15 vjetësh burgim, me vendim të presidentit Hashim Thaçi për faljen e tyre. Deputeti Aliu përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, ka thënë se lajmi për lirimin e tyre i gëzoi shumë, mirë po sipas tij betejë për drejtësinë nuk përfundon këtu. Pa dyshim që ngjarja kryesore e vitit ishte ajo nata e frikshme e 22 dhjetorit, kur u lansua edhe një nismë për rrëzimin e ligjit për gjykatën speciale. Presidenca, kuvendi dhe qeveria u hallakatën deri vonë, e ndërsa u pushtuan nga ambasadorët e huaj. Zotja Radinaj Ramush, a mund të na tregoni shkurt çfarë ndodhi atë natë? Ajo që në parlament është diçka e zakonshme, po te ne bëhet ma dramatike, një nismë me deputetve për rrëzimin e ligjit për specialen. Ne në fakt kemi edhe një video, një deklarat tuaj gjatë kohës sa keni qenë deputet në parlamentin e Kosovës dhe do të ndjekim bashkë atë e do të komentojmë më pastaj. Kryeministri na falenderoj për rol në dialog. Faleminderit kryeministën. Atë që janë kryeministët, zonë kryeministët tash. Si qëni mu më ranë men do situata. Tash më du të me thonë faleminderit si ma kishtru të pi i në kuq, ku jo marë, po unë s'po du me tashtru, s'po kom qef, me të bova ki ty, as kërkuj për i tyne. Unë po venoj që kolegen që e ki nga të menzi s'po pret me tashtru, kryeministri Mustafa. Do më hone konë shkenarë edhe këtë tepe për ty, edhe për kolegë tu, vesoj, shkona i diska të jashtëzakonshme, kjo diska që e di këjtë Kosova, vesh nuk e thojmë. Edhe tjetra që po du me thonë, unë e besonin nasi tepi, shkom që me pas, kryeministri Mustafa, asni shqiptarë të amin. Atëherë, kryeministër dhe shikues të nderuar, jemi rikthyer në studio për të diskutuar dhe komentuar deklaratën që sapo dëgjuam. Kryeministër, ju edhe atëherë keni shprehur qëndrim kundër gjykatës speciale dhe e dim që ju keni kaluar dy herë nëpër një gjykatë të tillë, pra në tribunalin e Hagës. Keni qenë arrestuar në Strasburg, shumë herë jeni shoshitur dhe qëndrimi juaj pra ishte kundër gjykatës, ai dhe ka vazhduar të mbetet edhe sot kundër. Si e komentoni këtë deklaratë? Tani, gjykata është një barë e rëndë për Kosovën, përshka këse me gjatë e nxjerë Kosovën planin ndërkombëtar për krimet supozume, pra i bën titujt, i bën krye titujt e medjave botërore, edhe i jep mjaft argumente atyre që e kundërshtojnë Kosovën me pegu në njërat ndryshme. Bindja ime është se një gjykatë e këtila është dashtë formohet në Kosovë dhe Kosova të tregoj zotësine vetë me i gjykue të gjitha krimet e dyshuara nga e kaluara. Pra, si ku të ndote në Kosovë, ka kuptim. Faleminderit. Atëherë, kaq kishim rreth kësaj ngjarje, do të vazhdojmë rrjedhën e informacionit. 2017 ishte një vit interesant për presidentin e vendit Hashim Thaçi. E nisi vitin me premtimin për bëjën e ushtrisë, si vjet ndërsa e përmbylli me kritika trepta kundër BE-s për mos liberalizimin e vizave, por edhe për krijimin e gjykatës speciale. Pak ditë para përfundimit vitit, u bë i ditur një detaj simpatik nga jeta e rinis ti. Fotografi Azireka publikoi një fotografi personale. Në të, pas vet reporterit duket Thaçi, duke protestuar me 1992. Edhe komentet e presidentit për këto foto ishin simpatike. President, trupat e forcës sigurisë Kosovës janë rreshtuar në ndërim të epopesë ushtrisë qytetare të Kosovës. Një vit pas u zgjodh president, Hashim Thaçi deshi të bëjë një mrekulli. Nderima të zëvë! Nderima! A i bëri përpjekje që FSK-n ta transformoj në ushtri. Me qëllim të mbrojtjes e sovranitetit dhe integritetit territorial, si dhe ruajtjes së paqes dhe mbrojtjes e interesa shtetërore, duhet të avancojë rolin dhe detyrat e forcës së sigurisë së Kosovës. Bile për këtë punë, hartoj edhe projekt ligjin të cilin ja dorëzoi kryeparlamentarit Kadri Veseli për ta votuar kuvendi. Kanë qëndrimi shumë të qartë se kur nuk do të votojnë për ushtrinë e Kosovës dhe qëndrimi është drejt për drejt i vendosur në Beograd. Andaj ne nuk mund të mbetemi peng i disponimit të Beogradit sa duhet të merrë Kosovë ushtrinë e vet apo jo. Mirë po, kjo përpjekje gati se i shkoj huq. Merë një frym dhe nga ndalësoni. Ambasadori Amerikan në Prishtin, Greg Delavi, tha se kjo pun duhet të bëhet ndryshe. And the creation
of the Kosovo Army. Krijimi i ushtrisë së Kosovës është natyrisht edhe qëllimi jonë si kurse i krejt popullit të Kosovës. Pra, gjithnjë në pajtim me urdhërëfyesin që na qënë të ndryshimet kushtetuese dhe natyrisht pas konsultimeve me të gjithë komunitetet e Kosovës. E tha që i pretendon të se dinte diçka më shumë se krye Amerikani në Kosovë. Kështu që le flenë dasja ta që po mendojnë mi gjithë atë hapsiren, se nuk do të akenë të konfrontimi, vaj konfrontim nuk do të mdojnë. Për të ullur tensionet, Delavi premtoj se deri në fund të vitit Kosova do të aketë ushtrinë, gjë që nuk ndodhi. Shefi shtetit pati edhe për plasit tjera me të huajt. Gjatë vizitës e një delegacionit të NATO-s në Kosovë, tha që i shfaqi raportet të ftohta me ambasadorin britanik Rory O'Connell. Ky veprim i tij kishte të bënte me një ngjarje të 3 javë më parë në fillim të tetorit gjatë një debati për gjykatën speciale. Dobarsia ndërkombëtare na premtua se do të mund të aplikonim trandarsim të shpejtë në Këshillin e Evropës. Që do të ndodhe liberalizimi i vizave, shpejt, që do të kemi mbështetje masive për antarësimin në UNESCO, se do të themelojmë forcat armatuese të Kosovës, shpejt, dhe se do të kemi një njohje të mirë. Kosova, mbajti fjallën, themeloj gjykatën, parësia ndërkombëtare, asnjë nga këto premtime nuk e realizoj për kundërzi, Kosovës nuk është rësua rrugëtimi kërvatërte. Konfrontimi me ndërkombëtarët kulmoi 2 ditë para Kërshëndelave, kur u mblodhën 43 nënshkrime për një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit. Qëllimi ishte shfuqizimi i gjykatës speciale. Faqi tha se do të nënshkruante futjen në fuqi të këtij ligji. Reagimi i diplomatëve të huaj për këtë ishte jashtëzakonisht i ashpër. Më i rrept ishte britaniku O'Connell. Ne kemi qenë gjithmonë miq sinqert të Kosovës, edhe shpresoj që ky bashkëpunimi mund të vazhdojë, por sot edhe sonte mund të jetë natë më rrezikshme për Kosovën që nga lufta. Amerikani Delavi e konsideroi këtë si një thik pas shpine. Stab in the back. Kjo do të konsiderohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si thik pas shpine. Kosova do të zgjidhë izolimin në vend të bashkëpunimit dhe unë më duhet të them se ne e urrejmë ta kthejmë orën prapa për Kosovën. I thërras liderët e Kosovës që të mbyllin këtë çështje. Një natë më vonë presidenti hodhi poshtë pohimet se ai qëndron pas kësaj nisme. Madje, në pritje në krishtlindjeve në i peshkvin e Kosovës, u lut kundër spekulimeve. Sot, kur thashe themet, përhapen me shpesë kur do herë tjetër, kur fjale a keqe nuk për të dëgjoj të vërtetën, e është edhe mërë nësishme që të mos e humbim besimin. Jo me të gjithë të huaj të prish presidenti. A i realizoj një varg takimesh me lider të fuqishëm botror, u fotografua me homologun Amerikan Donald Trump, dërsa u prit nga zëvendës i tij Michael Pence, për të cilin tha se i premtoj përfshirje të Washingtonit në dialog me Serbinë. Tha që i shkoj për vizit disa herë papës në Vatikan, takoj edhe burshtetas në Kanadë, Itali. Në Gjermani mori pjesë në konferencën për siguri. Disa herë pati punë edhe në Bruxelles, por si vjet shumë më pak se më parë. Për herë të parë në këtë qytet, u takua si president me Aleksandr Vučićin e Serbisë. Këtë të fundit e uroj pas zgjedhjes kryetar shteti. Por tha që i bëri me dije se në negociatat me Serbinë do të ketë një ekip uniteti. Grupi uniteti do të përbëhet nga përbashkësi institucionet shtetërore të Kosovës, shtatet presidencës, qeverisë, të kuvendit, për të përbashkuar të gjitha partitë politike të parlamentare. Por në të njëjtën kohë, do të jetë përbashkuar edhe pasqyrimi me shoqëria civile, akademia, media, të cilët të dëshirojnë dhe mësojnë të mund të kontribuojnë në këtë proces. Në shkurt tha se do ta bëjë një komision për pajtim, ndërsa që në 10 orë formoi atë, me trupën që do të përbëhet nga 5 përfaqësues të shoqërisë civile, 2 nga presidenca, nga 1 të qeverisë së kuvendit. Kryetari i Kosovës ka një qëllim. Punë e pjesëtarëve të këtij ekipi është të shqyrtojë me përpikëri çdo sfidë, çdo pikpyetje, por dhe mundësi që komisioni të jetë i suksesshëm në punën e tij. Me gjithë këto angazhime, shefi i shtetit gjeti kohë edhe për familje. Sa herë i jepej rasti, shkonte në fshatin e lindjes Buroj për çaj rusi. Nuk i harronte as ditëlindjet e prindërve, që u auronte edhe publikisht. Të njëjtën e bëri edhe kur i biri e ndriti mbushit 18, por publikisht nuk i uroi ditëlindjen zonjes së parë lumnies më 12 dhjetor. Presidenti i vendit ishte edhe në Brezovicë për skim. E kur gjente kohë bënte edhe ushtrime. Linjën e trupit e mbante në stërvitje në natyrë, por edhe në fitness bashkë me të birin e ndritin. E më interesant se për presidentin, ky vit ishte për kryeministrin aktual dhe partnerin tim në këtë studio, Ramush Haradinajn.
Ai e nisi vitin si opozitar e vazhdoi si arrestuar në Strasburg të Francës, lidhi koalicion me PDK-n dhe Nismën, u nominua për kryeministër e mori këtë post dhe kur hyri në zyrë, mori vendimet të mëdha. Një i tillë ishte edhe për vete, i arriti pagën vetë vetës. Sikur ishte lodhur nga gazi lociellës në kuvend. Edhe nga shtyerja me polici. E po ashtu edhe nga hartat e Murat Mejos. Pas gjithë këtyre zhvillimeve më 2016, Ramush Haradina i kishte planifikuar një pushim me familje për vitin e ri 2017. Bile kët do ta bënte larg Kosovës. Por ndodhi diçka e paplanifikuar kur aterroi në aeroportin Basel Mulhoz. Megjithas kur e tregoi pasaportën zyrtarëve policor, ju ndez alarmi në kompjuter se pronari i këtij dokumenti kërkohet nga Interpoli. Polici francez e arrestoi. Dikush tha se Haradina i e gaboi rrugën. Në vend që të dalë në Zvicër, ai e bëri këtë në Francë. Sidoqoftë, pushimet ju prishën atij dhe familjes. Kjo përsherë në flet arrestin ndërkombëtar i lëshuar nga Serbia me akuzën se ish komandanti i UÇK-s ka kryer krime lufte në Kosovë. Beogradi kërkonte me ngulm ekstradimin e Haradinaj, por i ndaluari në Francë pati një përgjigje për ta. Përgjigjen e kanë njëjtë ata që kanë marrë pimë në 98-99 do ta kenë gjetur. Rasti i tij ishte përgjegjësi e gjykatës së Kolmarit, që poshtynte vendimin për mundësinë e ekstradimit të Haradinajt në Serbi. Gjatë kësaj kohe, kryetari i AK-s e vizitonin shqiptarët nga gjitha trojet, përfshirë rivalet e tij politik. Pas 4 muajve të mbajtjes, u kthye në vend, kur gjykata franceze hodhi poshtë kërkesën e Serbisë për ekstradim. Në ndërkohë, Kosova po përfshihej ngadalë nga ethët e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Prandaj, Haradinajn e pritnin shumë punë. Ai tashmë ishte në koalicion me Nismën e Fatmir Limajn, por frika nga koalicioni LDK-s me AKR-n dhe Alternativën e bëri atë të bashkohet edhe me PDK-n e Kadri Veselit. Ky partneritet, i arritur në një akşam pazari, i ofronte atij mundësinë për të udhëhequr me qeverinë e Kosovës. Pas një kohë vështërsish, PAM bëri koalicion me AKR-n e Pasollit dhe Haradinaj mori postin e kryeministrit. E kabineti ti është më i madh që ka pas Kosova ndonjëherë. Ka 5 zëvëns kryeministra, 21 ministra dhe një lumë të madh zëvëns ministrash. Shumë prej këtyre të fundit nuk i nje, edhe po të përmendën emrat. Nuk i shkoj gjatë në mandatin e ti, e u konfrontua me gazetarët. Shkoni ma shumë shkollë, që një që pëthojnë ata? E shohë une që kanë thonë e komë regju deklaratën e tyre, kjo që pëhuti Amerikanë nuk po pajtojnë, nuk është ashtu. Nuk ka asë një fjallë, dikun që thotë që pajtojnë me këte apo me atë. Këtyre fjalëve të paktën publikisht ura pishman. Një temë që nisi kur ishte në pozitë, Haradina e mori me vete edhe në zyrën e kryeministrit. Marveshjen e demarkacionit që e kundërshtoi me gjitha mjetet që kishte, ai në një mbledhje të qeverisë votoi për këtë ujdi dhe e dërgoi në kuvend. Kritikat më të mëdha për këtë veprim i pati nga LDK-ja. Ne po presim marrëveshje të re me marrin e zi, ta vendosni kufirin atje ku i keni kërkuar komisionit bulliqe që t'ju vizatoj. E shpejt ishte përgjigje e kryeministrit. Tani e keni në parlament, nëse s'keni guxim me marrë vendim, pa prapër problemi juaj. Për këtë muhabet, ish komandanti të UÇK-s i erdhi puna të bëj një krasim interesant të sfidave të ti. Ne që në erë me mërzu në kombi, si maca, mos haroni këta që për thomë, merë në maca në qune ka, doni në kombi, po i një plot që tu që sa e të rëzoj, së në qoj ma. Kur vendi ishte afër krizës energjetike për shkak të zhvendosjes së banorëve nga Shipitulla, shefi i qeverisë i tregoi dhëmbët. Këto u thash edhe këtyre që ishin sot këtu, kush se merr edhe ditë, ligji dhe bagerat. Vizita jashtë vendit i bëri vetëm dy, të para në Shqipëri e të dytë në Bruksel, ku e priti shefja diplomacisë evropiane Federica Mogherini. Takimi me diplomatën evropiane doli të jetë gojja i vështirë. Më shumë për zonjan se sa për Haradinaj, i cili kishte kërkuar me ngulm liberalizimin e vizave. Kur i bëri 100 ditë të qeverisjes, Ramush Haradinaj firmosi një kontratë të madhe me një kompani amerikane për ndërtimin e termocentralit Kosova Re. Kjo marrëveshje sjell mbi 1 miliard euro investime në Kosovë nga Conjure Global. Gjatë këtyre 4 muajve të qeverisë, kryeministri u shfaq dorë lirë. Për fillim, i fali rreth 60 milion euro. Vendim ky nga i cili përfituan prodhuesit e ujit.
Në një vendim të kontestuar, kabineti i Haradinajt dha 219.000 euro edhe për familjet e personave të dënuar në rastin e Kumanovës. Por Haradinaj nuk haroi veten. Aty ka fundi vitit mori një vendim për të dyfishuar pagën personale, u arriti edhe bashkëpunëtorve të tij në qeveri. Arsye hetimi që dha ishte se ata po paguan pak për punën që po bëjnë. Është pa kuptim përgjegjësia politike e para, përgjegjësia edhe financiare, e një kryeministër me pas rrogën 1.300 euro. Ja vjell, ja është i pasinqert, ja i mashtron popullin e vetë. Me këtë rritje të pagës, do të ketë mundësi të kaloj pushimet e fund vitit me familje jashtë vendit. Madje, këtë vit, nuk do të ketë lashe me autoritetet kufitare të asnjë vendi, pasi është hequr fletaresin ndërkombëtar nga Interpoli. Paga e kryeministrit, pra Ainja, u barazua me atët kryetarit kuvendit, që e gëzon këtë nivel rroge, më t'i kohë me parë. E Kadri Veseli pati pritë të tjera për këtë vit. A i deshi të mos vazhdoj bashkëqeverisjen me LDK-n, me besimin se një palë zgjedhje të reja do të bëhet vetë kryeministër. Por në këtë plan nuk ishte shumë fatë. Puna erdhi që a i të më besoj mua këtë post në zgjedhjet nacionale. Partia e tij u sfitua goxha edhe në zgjedhjet lokale. Prizrenin e humbi, Mitrovicën nuk e ktheu, por Ferizajn po. Shqip po se po, por Kadri Veseli uroj edhe në anglisht, teksa priti përfaqësuesit e huaj në vend me rastin e fillimit të vitit të ri. Me të huajt pun pati edhe pak kohë më pas kur realizoi një vizitë jashtë shtetit për fshirë Amerikën. Madje me mburë tregoi se shtrëngoi duart me presidentin Donald Trump. Shtrëngimi i fortë i dorës, që nuk e pëlqej shumë. Mbas energjia që i dha takimi me Trump e bën Veselin të nisë një plan të ri, atë për zgjedhjet e parakoshme në vend, përmes të cilave ai do të bëhej kryeministër. Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme të pri këtij procesi në gjitha drejtimet e saj. Pjesë e këtij plani ishte edhe fajësimi i partnerit të koalicionit LDK-s, që kryeson në qeverinë se nuk po bënte punë të mëdha. Në këtë frymë meritat për një ngjarje të madhe i ala presidentit Hashim Thaçi e jo kryeministrit Isa Mustafa. Dalimin e trenit nga presidenti i Republikës. Me kalimin e kohës, kryekuvendari nisi të zbatojë në praktik planin e tij. Veseli zgjodhi të qëndrojë më tepër në terren, sesa në parlament ku e kishte edhe vendin e punës. Ato që po e bënte e quajti si tur dëgjimor. Unë kam filluar një turne dëgjimore. Në kohën e turit dëgjimor, Nisa për Kosovën kishte iniciuar një emocion për rëzimin e Mustafës. Atë e mbështeti edhe Veseli me partinë e tij dhe përpasoi qeveria ra. Projektin e parafushatës për zgjedhjet e jashtëzakonshme e quajti Tillimi i Ri. Në rrethanat e reja, Veseli ishte bindur se ai do të jetë kryeministri i ri. Por shpresat i ushuan pa kaluar shumë kohë. Ati i u desh të bëj koalicion me AK-n dhe Nismën në momentet e fundit. Si kompromis, kandidat për kryeministër nuk ishte ai, por Ramush Haradinaj. Me të nisi të dalë në përfushat. Shumë i nderuari, tashmë si krejt bota e din, Shqiponia e ka një kryeministër i Republikës Kosovës, Ramush Haradinaj. Veseli tregoi për se hoqë dorën nga kryeministri. Jemi përbash për të jetan gjithë atyre, që synojnë, të cenojnë, atë dhe jenë tonë, jo se zgudzani të cenojnë. Pan fitoi për jo si që pritej, madje brenda koalicionit PDK doli jo kënaqshëm duke fituar vetëm 23 mandate në parlament, më së paku në 10 vjetët e fundit. Rezultatet e 11 qershorit komplikuan çështën e zgjedhjes së institucioneve tjera. Veseli e pati zor të zgjedhej kryetar parlamenti pasi nuk e donte opozita, ndërsa kishte zor të siguronte votat e duhura që ishin 61. Është zoti Kadri Veseli. Por pas disa përpjekjeve, ia doli. Por kanë votue 62 delegat. Pavarësisht mos pranimit nga opozita, a i bëri thire për pajtim, sidomos për temat e mëdha, si ajo e demarkacionit. As nuk mund të zgjidhë ato vetëm një apo dy parti, ato janë çështje shtetërore. Pas fillimit të punës, Veseli, por edhe partnerët e tjerë të koalicionit, u kritikuan në lidhje me listën serbe. Ole u koni u tha, nuk je zoti, ole pusha, mbaja rregullin. Kritikat një këndalen as më vonë. E qëruese, qëmë se kësi shkon këtë. Nuk e pati e let as me vetëndosjen e LDK-n. Unë jam detyru
me marë vendim me lëshu KDI-n nga kjo. Keni marë zanat, shiku, këmë një ngishë këtë mandat, keni me shku deri në fond. Edhe komisionin e tu së dhe gjitha, vese atër edhe me media, mjërë transparente, dhe vese atër më zbët cip, mujtë të rjekë. Një seri të rejtë e betejave, aje pati në zidhet lokale. Fokus të veçantë pati për qytetin e ti Mitrovicën, ku tentoj të rëzoj agën bahtirën e AKR-s. Në mojnë për hajrë humbjen agimet. Por nuk ja doli, pasi kjo qytet votoj të mos e ndryshoj kryetarin. Për duke me gjithatë dhe fitoj në Ferizaj, por humbi tri komunat të rëndësishme, Prizrenin, Klinin e Rahovicin. Pas ti rezultati, partia ati shpalli zidhet e brendshme. Kush do të fitoj këtu, mbetë të shihet. Interesant ishte ky vit edhe për Klan Kosovën. Ekipet e këtij televizioni ishin gjithandej dhe nuk lanë gjë pa treguar. Shkuan gjithandej dhe kapën detaje të pabesueshme që ngulën në memorien e shikuesve. Disa nga ato kanë bënë edhe me politikanët. Por një moderator i Klan Kosovës nuk pati nevojë të dalë nga studio e tij për sjell një super ekskluzivitet. Kolegu tim, Kushtrim Reshitaj, ju rahën tavolin Frashër Kasniqi i vetë vendosjes dhe Milaim Zeka i nismës. Ajmin për liberazim mund të amarin qështi javës. Unese u sos pa viza. Kjo pasi demarkacione nuk kaloj me 2017-ën. Kemi pas stacion policien ku lonjës. As ushtria su bë këtë vetë. Transformimi dhe të ndodhë, pëse këtë të bërë ushtria e arshme e Kosovës. Por zedhjet nuk munguan. Diko 2 e diko 3 herë, Kosovarët u përfshin në ethe elektorale nga prillin e nëntor. Gjithë këto prodhuan momente, ngjarje dhe deklarata interesante për gjatë 12 muajve. Në fund të vitit, disa të rinj u kujdesen që mos ta lënë kryeministrin pa kravata, pasi ky ishte anguar se nuk po ka mjaft. Kjo le të jetë për ditën e 1 qershorit, ditën e fëmijëve, kur t'ju del përpara mundet me kon shumë kreativ. Pak ditë më herët, shefi i qeverisë Ramush Haradinaj e bëri publik raportin për punën e tij 100 ditëshe. Teksa Unisja dorëzoi atë presidentit, u ngatrua pak rrugës. Një farë telashe të vëckë le pati edhe te protesta rreth rastit ku manova. Me njëri nga pjesëmarrësit e nxehu muhabetin. Jo, veç apo vetë apo fytyrën. Cili je? Po, sa vjet i ki? Jo, po të pyes sinqert. Po, vë. Po, sa ti komon? Sa i ki ti? Sa vjet i ki, më fal. Si që, dhe që je i sport e vëtrona, puna marë për vëllose, se ka nëllë kur ku shkon. E kur është puna të nxehja në eventet e ndryshme, zëvenç kryeministri Dardan Gashi nuk u durua. Në një ndej, a i bërit i pabërën, shtiu me revolle. Ndodhi interesante e përcollën edhe shefin e kuvendit Kadri Veseli. Në një rast, a i nuk u durua pa folur rreth klaneve me nam që e një Kosova, si atë vjetrin, por edhe një të ri, që u bëj njërë publikisht se vuni. Skuptova edhe jarë, cili klanke, më apë. Pak ditë para se të flasë për klanet me PMM, Veseli pati goxha debate ashpër me një deputete opozitare. Për të pati një kërkesë, por nuk ja bërin e mënyrën më të mirë. Veç nuk o mirë me lëshu fjallën si kur se pidini, po është mirë me pas dinitet. Për këtë fjallor, kërkush nuk kërkoj largimin nga seancat e kryetarit, por ishte Veseli që kishte përjashtuar për shprejet e ngjashme, deputetin Milaim Zeka. Në qo se une kum këthy kryt nga Beogradi, ju e keni këthy nga Beogradi. Nale t'lutën, dhe fjallën t'lutën, ja, këtë fjallë arse lejaj. Deputeti i Nismas ishte autor edhe i frazave të tjera të kësaj natyre. Unë do hanë herë tani hanë ju. Për fraza interesante është i njohur edhe Ramiz Ladrovsi. E prej se u bë kryetar, a i shtoj famë edhe me veprimet e ti, sikur në këtë rast. Problemi komaroni të sikur koreshtë atmosferike që dhe në ujë. Ti nuk ti interesën a koreshtja, a merë në zetë, a merë fëtëtë. Po merë ujë. Ti nuk i e këtë për me në kalëzu, a merë ti i me përmbush qitë kërkisë. Interesante dhe simpatike ishin edhe shumë tubime elektorale. Disa simpatizante e vetëvendosis sa nuk u shkrinë se qeshuri, teksa Albin Kurti po fliste për relacionet familjare me kolegën Glau Konjufca. Boba i tezës Bobës Glaukut e ka djallë togjës Bobën e nonës burrit vajzës tezës tanë. Paka shumë kësi deklarata jo krejtësisht se qarta, bërin e fushate dhe Ramush Haradinaj, kur foli për mitësinë e Kosovës me Shebanë. Na smuj me nëru botën, po i takojmë botës që ka një dhecë, një shef botës, se bota
po pëndohen në drejtime tjera, bota që u hecë Amerika. Kjo nuk është as interes, vesh për shkak të interesit, po kjo është e vërtetë realiteti ynë. Një kërkes për pak muhabet të pati Kadri Veselin e Mitrovic. Për kreu i PDK-s nuk u shfaqi gatshëm të bisedoj me një bashkëvendas të ti, që i përngjan ish liderit nacist të Gjermanis, Adolf Hitler. Jakshte, për jakshte, li ato, dhe. Mu jam Gjermano, kredor. Muhabet me interesant se Hazir Borovci i LDK-s nuk bëri kush. A i si një i arir, ja doli të flas me të ndjerin Ibrahim Rugova. Presidenti na pyti. Si janë punët, si shkojnë punët? Presidenti u gëzuar shumë dha porosi. Ta rrisni sofrën e LDK-s. Gjatë punës ndodhë që ndonjë ministër të ngatroi emrat e institucioneve. Rritja buxhetit të ndaj Këshillit Prokurorial të Kosovës, Këshillit Gjyqësor, më falni, të Kosovës. E ka edhe shumë persona tjerë simpatike e interesante që solli Klan Kosova gjatë raportimeve të veta me 2017-ën. Dikush u pa nervoz dhe duke mos kursyer fjalorin. Pasha 20 më ka dhënë 20 di ku më fshur. Ku më dalja? Ndonjë tjetër nuk nguroi të flasë për përvojat seksuale të kosovarëve me kafshët. Për veti ku pas për shembull dy gomarica, njëna ka pas kamba të larme. O, krejtë që banije e dojshin, edhe më mërshin. Kom kajtë si thmi, mu ka dhimte, kom kuptu si gjeloz. Klani sole në ekran edhe persona që kanë afsiti jashtëzakonshme, por të cilat nuk kanë mundur t'i shfaqin me parë. Një i tillë ishte ky bari nga hani i Elizit, që pa asnjë problem mban me datat e shumta. Një gushti 2008-as. Dita e premte. Dita e premte. Po. Pa sole ka njësën pas të nishën. A faqe ka li e mërkonis të 4, pili 6-8. Por nga kjo zonë vjen edhe ngjarja e fundit interesant. Ky burë, si kur e bëri për hajë në një mënyrë të veçantë, inaugurimin e një pjesë tjetër të autostradës Prishtinë-Shkup. Por për super ekskluzivin e 2017-ës, ekipet e Klan Kosovës nuk patën nevojë të dalin fare në teren. Ajo ndodhi pikërisht në studio të këtij televizioni. Sikur një tonë të fol për dhunësinë vetë në Shëlegojë. Prandaj po tam. Por cila në fakt ishte historia e rrahjes mes Frashër Krasniqit dhe Milaim Zekës. Ajo na vjen treguar në detaje nga drejtori i informacionit Klan Kosova, Gazmen Pshyla. Pse nuk e ndërprevaj emisionin dhe ka mundur të bëj këtë, le ta kuptojmë tashti. Kushtrim Rishita e pati kogja zorë të gjemi safir në emisionin e ti infolokale me 29 shtator. Ata që po iftonte të rriqeshen. Gjetja me safirve për temën e mos mbajtjes e seancave parlamentare po bëhe problem serios, pasi shumica e politikanve ishin në fushat. Koha e emisionit po afrohej. Ka qenë një ditë e vështirë sa e përket mysafirëve për shkak se kurse si të siguroheshin mysafirët e emisionit, por dikur vonë shumë u siguron. Por ishte shkruar të ndodhë diçka e madhe atë ditë. Në krizën e mysafirëve, drejtori merr një lajm të mirë nga Rishitaj. Pa patur shumë shpresë, këti i konfirmuan ardhen dy të ftuar interesant. Kushtrimi edhe Shkodran Gajroku që ishte redaktori i emisionit më thanë që po vinë Milaimi edhe Frashëri edhe fillimisht nuk besova, po kur më garantuan që dy të kanë pranuar me njërin tjetrin, thashë super, kjo punë e garanton një debat të jashtëzakonshëm. Unë personalisht mendoj që edhe pozitës edhe opozitës. Emisioni nisi mirë, por tensionet u vrejtën shpejt. Rogaci si ti janë të morrë me një kuvend. Unë kriminal. Pse unë jam kriminal? Ti je kriminal se ti. Rishita nisi të merakoset. Nga studio i shuan syles, që tashti po merre me edicionin e lajmeve të orës 20. Diku ka ora 6-5 minuta, po më shkruan kushtrim Rishitaj. Në fakt, unë edhe po e ndithësha në televizor hermasjere këtu, tha që po bëhet shumë nxehtë, që ka me bo? Edhe thash, lejt flasin edhe pak, ata deputet janë edhe din ku është kufiri. Prap, edhe njerë, po më shkru në Facebook kushtrim Rishitaj, tha, po dhe me dalë jashtë kontrolë, qatë bë? Edhe thash, prit pak. Edhe kur e them, prit pak, dhe më në këthena, unë ka televizor edhe e shë, edhe për një me e poshë dhe hetova që debati është për te i tjash zakonshme, se edhe mua abiti edhe mënyre se si flisin joni me tjetërin Milaimi edhe Frashi, më lente me kuptu që mund ndodhë diçka. Pas pak qasteve, syrës ishte kërkuar të shkoj shpejt në regji, për shkak se situata mund të dilte jashtë kontrolit në studion e info lokale. Kam hy shpejt në regji
edhe me një gjys fryme, edhe u afrova te mikrofoni. Këtu ishte një farë situatë kogja e rëndë, që tensionume, e pa shkret punëtor stres. Regjisorit tan kohën më kërkoi që më ndërprej emisionin. Edhe thash, le burrë, vetëm lele të vazhdojnë. Edhe kushtrimi në njërin prej kuadrave që e sheshim, u pake me durr, thonë çka më bë, çka më bë. E thash, le edhe ti, le, prit, le, le të përlohen këta. Unë, me thonë drejtë, nuk besova që eskalon deri në dhunë, në atë dhunë fizike, cila pasaj pas pak minutave, pas pak sekundave. Ti më bëhë kje rrugaqë, ti më zhë ku i dhjo për kujtë. Ashtë duke devijuar emisioni. Ti jam të rrugaqë, kujtë të rrugaqë. Pas rajes, plasin një problem tjetër. Kthehemi në studio pas ndërprerjes që i bëm emisionit për shkak se eskaloi situata ndërmjet dy mysafirëve që kishim në studio. Ata i thaunë vetë ka marrë me sulmu fizikisht. Këta kanë sulmu. Krasniqi është larguar nga studio, ndërsa Zeka jo. Edhe ka marrë me fol me Minaimin. Në fakt rrugës për te kjo studio e takova afrashin që po shkonte. Ka qenë një gjendje që në fakt nuk di ta përshkruaj gjendjen e tij dhe e pyeta shkurt frasha çka ndodhi, çoj duhet të tha kështu. I thash kushtim sadikut i shprapa kujdesu mero me ta dhe irta unë të Milaimi. Thash Milaim duhet me dalë se na kena me vazhdu dhe me dhonë një sqarim. Jo tha dhonë kam nevoj me dhonë një sqarim për ato që ndodhi. Edhe i thash okej, okay, atëheri ki 1 minut e gjysë, 2 minuta. Tha nuk du ma shumë se sa 2 minuta dhe Milaimi e tha ta që pati për ta thënë. Ajo që ndodhi ishte situata më sikleshme për Reshitaj në 9 vitet e punës e ti si moderator. Ne ishim në kontakt vazhdueshëm në koordinim me drejtuesit, si me producentin, si me regjisorin, ashtu edhe me drejtorin e informacionit, zotri Sylën, se çfarë do të duhet të bënim, marr parasysh që situata të paktën verbalisht nisi që të eskalonte, nisën që të përdoreshin terme të ndryshme ndaj njëri tjetrit në cilësinë e akuzave, por ajo që në ato momente të paktën unë bëja ishte që ti lus në kuptimin njerëzor që të paktën me fjalorin të kenë kujdes marrë parasysh që duhet respektuar shikuesi, duhet respektuar audienca. Pavarësisht fjalorit të rënd të mysafirëve, ai nuk i priste grushtat në studio. Ndodhi me dy personazhe të cilët opinioni publik i njeh për deklaratat e tyre, për fjalorin që përdorin, që kanë përdorur vazhdimisht dhe ajo më bënte ndoshta pak më shumë ashtu të besoj që do të mbetej gjithçka me ato akuza verbale sa do që ishin të rënda, natyrisht, por që do të mbetoj brenda kornizave të debatit, brenda kornizave të akuzave dhe kundra akuzave në aspektin verbal. Por, nuk e kam pritur, definitivisht nuk e kam pritur që do të mund të kenë guximin ose do të mund të kenë atë mos kontrollin ndaj veprimeve të veta që do të vijë deri tek goditja. Por, çfarë do ndodhte sikur klani të përballej me një situatë të ngjashme, ku në studio do ishin sërish Zeka dhe Krasniqi. Reshitaj dhe Syda kanë qëndrime të ndryshme. Po që do të ndodhte edhe një debat i tillë, padyshim që ndoshta do të merrja përsipër, do të merrja përsipër që të ndërpres vetë atë emision që të mos lë deri tek përleshja fizike. Prap, ideja është që do t'i kisha lënë të vazhdojnë edhe po të ktheheshin edhe një herë në studio, edhe po të donin të rrashin edhe një herë, studion e kanë të hapur prap. Por, përsëritjen e kësaj situate e pamundsoi kryedrejtori i Klan Kosovës Baton Haxhio. Për dy deputetët, ai mori një vendim të prerë. Për Milaim Zekën dhe Frashër Krasniqin, do të ketë një qëndrim të Klan Kosovës, ata nuk mund të jenë pjesë asnjë debati deri në fund të këtij viti. Dhe nëse edhe një herë përsëritet kjo në një mënyrë apo tjetër, ata nuk do të mund të jenë në asnjë debat të Klan Kosova. Pra, Frashëri, Krasniqi dhe Milaim Zeka nuk do të jenë pjesë e debateve në Klan Kosova deri në 15 janar të vitit arshëm. Punëtorët e ambasadës amerikane në Prishtinë kanë punu gjithë vitin për të qenë më të afërt me kosovarët. Në këtë frym, ata kanë provuar makjatot e kryshtetit. Kanë tentuar të lexojnë vjersha fëmijësh në Shqip, ndërsa dhe kanë mshy të japin kuptim në anglisht idiomave të gjuhës sonë. Vetëm pak ja kanë dalë kësaj pune, pasi kjo është problem edhe për ne vetë, kosovarët. The truth comes out sometimes, like eventually the truth will come out. Ky është Brian Cardwell, punëtori ambasadës amerikane në Prishtinë. E po mundohet ta gjej se çfarë kuptimi ka idioma shqiptare i shkon kungullin mbi ujë. The truth comes out sometimes,
Like eventually the truth will come out. No? Njësoj mundohet edhe për shprehjen si këpurdhat pas shiut. E duket se e çollon. It's like things sprout up and they're everywhere. Like people, if you're handing out money. Edhe kolegja e tij, Erin, mundohet të gjejë se çka do thot miza mas veshit. There comes corn after fall. Në provë janë vënë edhe punonjësit kosovarë lidhur me idiomat amerikane. Vetë se shumica nga ata i gjejnë shumë lehtë. Think it means good luck. Break leg means good luck. To do something wrong. E përveç idiomave, punonjësit e ambasadës merren edhe me recitimin e vjeshave shqipe. Harabeli, tutu, karën borë, qyç e mirë, këbuk në dorë. I recituan edhe manushaqe së vogël. Në gjithë botën se erdi pranvera. Manushaqe e vogël. Une te dua shume. Madje edhe lepurushit. Të bëndë një mrekuli. Të vishej me tesha. Po sikur njeri. E krejt këto video që publikohen në faqen zyrtare të ambasadës amerikane në Facebook, si pas zyrtarës për informim Jesse Q. Kendall, bëhen për një arsye. Ideja prapa videove qesharake është të tregohet njerëzve një anë tjetër e ambasadës, e jo vetëm seriozitetin e diplomatëve që punojnë aty. Pasi ne jetojmë në Kosovë dhe tash po provojmë të mësojnë gjuhën shqipe dhe kështu edhe po kënaqemi. Por, a janë këto video të natyrës së njëjtë në të gjitha vendet? Bëhen në gjithë botën, nuk është ideja vetëm në Kosovë, faktikisht një nga idet, atë për idiomat e kanë vjedhur nga ambasada amerikane në Bagdad. Mirë po, disa vende kanë elemente unike, si puna e një pije italiane, por shumë e përhapur në Kosovë. In Kosovo, everybody loves macchiatos. Në Kosovë të gjithë dashurojnë macchiaton, ndoshta më shumë se gjithçka tjetër këtu. Një kolegi im insistoi të bëjmë një video për macchiaton, sepse njerëzit këtu e shijojnë shumë. Dhe tashmë edhe kemi filluar ta konsumojmë macchiaton, dhe ajo tashmë është bërë pjesë edhe e jona. Pikrisht për macchiaton, kjo ambasadë ka realizuar një video romantike në ditën e të dashuruarve. Aty, kafen në Prishtinë e shijon edhe ambasadori Greg Delavi. Kështu, punonjësit e ambasadave amerikane në gjithë botën mundohen të jenë sa më të afërt me qytetarët e atij vendi e njësoj edhe me kosovarët. Është koha për disa lidhje direkte. Me që është nata edhe e ndrimit të moteve, do të tentojmë të bisedojmë me disa kryetar komunash për të parë çfarë presin ata dhe çfarë janë gati të bëjnë për qytetarët ku menaxhojnë. Për fillim do të shkojmë në Drenas, ku edhe na pret kryetari i komunës së Drenasit, zoti Ramiz Ladrovsi. Përshëndetje kryetar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studiot e Klan Kosovë, në transmetimin direkt të Klan Kosovës. Përshëndetje Anita. Atëherë, kryetar, si po kryet ky vit në Drenas, a jeni i kënaqur me atë që është bërë në këtë komunë pra në vitin 2017? Po Anita, jam shumë i kënaqur me gjithë ato që janë bërë për gjatë gjithë vitit 2017, qytetarët e Drenasit kanë pa një zhvillim të mirë të infrastrukturës, sidomos në infrastrukturën rrugore, infrastrukturën e ujnave të zeza, ujësjellës dhe disa shkolla. Ramiz, ose i nderuar kryetar, me qenë që dhe një jem, po të thamë Ramiz, kam dy pytje për ty, po filloj me të parën. A je i mërzitur që stadioni nacional i futbolit po bëhet në Drenas? Zoti Kryeminister, unë jam shumë i lumtur, besoj që edhe shumica qytetarëve të Kosovës janë shumë lumtur që stadioni kombëtar do të ndërtohet në Drenas, do të ndërtohet në territorin e Drenasit, por afër Prishtinës. Kështu që në këtë rast ju falenderoj edhe juve për kontributin që e keni dhënë këtë drejtim. Faleminderit Ramiz, e kam edhe një pyetje. Ju kam dëgjuar një herë duke thonë se forca e bën fuqinë, se dija keni thonë kështu, e çu qëndron që kjo, kush e bën fuqinë? Po, zoti kryeminist, shumë
të mesëm të Kosovës kanë menu që edhe forca, edhe fuqia është e njëta gjo. Nuk është e njëta gjo. Forca herë shpejtësia është e barabart me fuqinë. To e ka tregu ligji fizikës, unë nuk e kumë thonë këtë rasisht, por që kjo më ka bot një oftën bukur shumë në Kosovë. Faleminderit, Ramiz, u vërtetu se i fitove zgjedhjet urime. Faleminderit, fala qytetarëve Drenasit. A keni ndonjë kërkesë specifike për kryeministrin dhe qeverinë e Kosovës? Zoja Anita, sa po doja t'i thëja kryeministrit, unë pres që nga kryeministri ta hapë kuletën për qytetarët e Drenasit, sepse Drenasi ka qenë një nga qytetet ma të shkatrume, infrastruktura në Drenas është po vjetë kur kanë mri gjitha partit politike me dalë në teren se sa fshatra, sa logje janë pa rrugë, pa kanalizime, pa ujësjelës, pa shkolla mira. Faleminderit, Ramiz, po do të jemi bashkë në punë edhe do të punojmë bashkë me identifiku projektet edhe me identifiku ato punë për cilat qeveria Kosovës e ka përnder me i bo në Drenas. Atëherë të ndëruar të leshikus, shkëpusim linjen me komunën e Drenasit dhe kryetarin Ladrovci për të vazhduar të tjenë një komunë tjetër dhe kjo është komuna e Rahovecit. Në Rahovec e shtyrë në pushtet Smail Latifi pas një pauze 4 vjeqare. Smail qyshe gjete Rahovecin krasu me 4 vite më parë kërja le i drishve hapit. Përshëndetje kryeministër. E gjeta aty ku kam lënë edhe po vazhdojmë mi marë masat, kemi planet mira për me qu aty ku duhet me qu. E di se në Rahovec ka shumë punë, po e din po ashtu që sa janë pritjet e qytetarëve. Tani, a je sigurt në ato që i ke thonë gjatë fushatës, a qëndron prapa premtimeve që ju ke dhonë qytetarëve? Zotimet edhe premtimet publike kryeministër do t'i mbajmë. Natyrisht ne kemi kapacitete ashtë sa i kemi, po natyrisht ne besojmë thellë që përkrahja direkte e qeverisë Kosovës për kitazime, për mbushin e zotime publike do të vazhdoj, si që do të kemi përkrahja edhe nga donatorët e jashtëm, sepse kemi vërtet planet mira të cilat i përmbushin pritit e qytetarve, natyrisht me angazhimin ton maksimal edhe përkushtimin ton të jashtëzakonshëm. Smail, më mërvenja që ti e kryetari që i kushton mas pakti i komunës vetë, po e shohë edhe në brellë pas këj kursy. E kemi vendosur bredhin e vitit kaluar, asë një cent nuk e kemi shpenzuar për këtë vit. Unë e jam i bindën që të të bëjsh punë mirë. Bredhin e vitit kaluar, faleminderit kryeministër, po edhe ne jemi të gatshëm i kry punë të mira. Smail, puna marë, të fala qytetarëve të Rahovecit. Zoti Latifi, kandidatët e AK-s për kryetar komunash kanë thënë gjatë gjithë kohës së fushatës se kryeministri do t'ju japë shumë para për investime në komunat e tyre nëse fitojnë. Sa shumë besoni ju që do t'ju ofroj qeveria? Natyrisht që Rahovecit dhe qytetarët e Rahovecit kanë nevojë imediate për përkrahje direkte nga ona qeverisë Kosovës dhe besoj se qeveria Kosovës ka kapacitetet të duhura për të përkrahur qytetarin e Rahovecit, për të përkrahur projektet e rëndësishme për qytetarët e komunës Rahovecit, duke filluar nga palestra e sporteve e cila ka ngelur që 10 vite dhe të vazhdojmë pastaj edhe me përkrahje direkte në bujqësi, po edhe në sektor tjerë të rëndësishme për jetën e përditshme të qytetarëve tanë, përkatësisht për mirëqenien e tyre. Faleminderit zoti Latifi për këtë paraqitje të drejtë për drejtë, ju urojmë gëzuar festën e fund vitit. Nëse bën mos më mbyll linjen, Smail, jam kurioz me ditë cila është puna e parë që do ta bësh me një anare tutje. Puna e parë të cilën do ta bëj me një janar e tutje do të jetë natyrisht urdhëresa për që do të futen zbatim për menaxhimin e përgjithshëm dhe në bazë të ligjit të gjitha makinave zyrtare, automjeteve që ka komuna jonë dhe të gjitha asetet e të gjithë inventari i cili është blerë me mjetet e taksa paguzve tanë. Pyetja e fundit prej meja, më e fundit,
se palajmërova edhe ma herët që ke e funit, po du me të pyth shmajlë, ku e pret vitin e ri, me kanë e pret edhe, a e pret, a mos po të merë gjumë i dhe në 12 natës. Faleminderit, kryeministër, e pres me familjen time, natyrisht do të bëj vizita të shokë, miqtë, të familjarët të dëshmorëve, të ata që kanë dhënë dhe vazhdojnë të japin për Kosovën, për komunën tonë, për Republikën e Kosovës. Shmal me fatë. Atëre, dashur qytetarë, jemi në komunën simpatike, me bo me thonë ma simpatike, me dhënohet Uniku, po jemi me hanin e Elezit, jemi me kryetarin Rufki Suma, i cili disa herada se fiton bindshëm dhe ka besimin e qytetarëve atje. Përshëndetje Rufki, am tregon si fiton çdo herë zgjedhjet, ama jap receptin që ti fitoj edhe unë. Përshëndetje gjithëve, lajmërohem nga hani Elezit. Është e vërtetë që kemi fituar 3 mandate, mirë po qytetarët janë ata që po vendosin, qytetarët janë ata që po na shohin tu punu. Unë mendoj që edhe ju edhe kushdo tjetër nëse punonin këtë formë, besoj që do t'i merrni mandatet pa problem, pa fushë, pa premtime, pa asgjë. Kryetar, e kam një pyetje për ty, ama sinqert tregam. Ai ishte ndrur me mua për një kohë. Ti më u hedh qeverinë e unë komunën e Hanit të Lezhit. Jo, nuk më mërmenja që jam i tili ma për me udhesh një qeveri, u mendoj që mjafton të udhesh me një komunë dvogoj, pra ndajt mos kërkojmë që të udhesh me shumë se do shta muj me metë në loqë, po ma mirë është ta majmë i komunë e vogoj. Edhe, diçka, a nuk të merë gjume, a pse qohë shumë herët, se kom të gjusë i qohë shumë herët dhe ja filla shumë herët punës. Pa ne jemi mësue qysh herët, dëmë thonë edhe para luftë, edhe gjatë luftë, edhe pas luftë, shumë pak. Flejmë qohë mi herët, dëmë thonë zakonisht në ora 5, se para 5-ve më në gjësë, për shak se gjithmonë edhe në popë thua që punë e mirë shijet në sabah, dëmë thonë shijet më në gjësë, dhe na kemi tradishtët që qohë mi herët, punëmë dhe në vazhdojmë tutje. E kam edhe një pyetje kryetarë, kjo atë qëtë në telashe, se në duka gjinë në atje e festoj me rakime, qka e feston të i vitin e ri? Po e përmenat që ne vitin e ri edhe kur jemi zakonisht në shtëpi, pim qaj si zakonisht. Qaj që shqiptarë, dhe pse mërë ti ka thonë qaj ru, se ne përdorëm i qajin, në fakt nuk përdoret rakia këto, për shak se nuk është në tradit, po thjesht përdorëm vetëm qajin. Ani, ju bo fmire me fatë kryetarë, me fatë, ty e familjes e gjithë qytetarëve. Unë edhe shumica e qytetarëve të Antelit vitin e ri e presmi në shtëpi, pra në gjirin familjar, edhe pse unë nga momenti kur jam bo kryetar e tutje, me njerë nga ky moment e tutje, në tonë vizitoj gjitha institucionet publike që janë në shërbim qytetarëve, duke filluar nga stacioni policor, pasaj nga policia Via Gjelbër, policia kufitare, dogonat e Kosovës, që i kemi në kufi, qendrë kryesore të miksis familjare, zjarfisat, nga njerë shkojmë i vizitojmë edhe do një kazernë FSK, do të tëtë me një farë mënyre nuk e shqeqojmë asë televizorën, asë nuk bajmë do një pritë, po thjeshtë i vizitojmë këta institucionet që janë shërbim qytetarëve në këtë natë ndërimit më të motit. Do të provojmë të shkojmë në një komunë e cila qeveriset nga lidhja demokratike e Kosovës, do të lidhemi me kryetarin nga Zment Muaxhiri në këto momente. Kryetar, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Atëherë jeni ndër të paktët kryetar komunash që në këto zgjedhje ka rifituar komunën. Si e komentoni dhe sa krenar ndjeni ju për këtë fitore? Po ndihem krenar për qytetarët e pesë që edhe këtë herë kanë bërë zgjidhjen e duhur edhe kanë votu për kryetarin e pesë për Mushi Gazmend Muaxhiri. Nga qëndrimi juaj, kryetar, më nxitët ju bëjnë një pyetje, komunën e keni fituar me duar në gjepa, kështu si qeni tani? Jo, me punë maksimale për dëshmen në teren. Atëherë, pse nuk ja dhatë recetën edhe Arbana Brashit në Prishtin e muarem sfarqës në Ferizaj? Më dashtë me që vesh për i stokë receptën, që ata e klipshin recept diku tjetër. Se të mori ka që shumë kohë kryetar kjo receta i stokët?
dëshmojnë tri beteja që i patë recept mirë. Sa ka ndikuar demarkacioni që të fitoni ju? Pësoj që nuk ka qenë qështje që jënë marë qytetarët me pejen, asë 0.3% nuk ka qenë ndikimi i saj në impaktin që t'jem kryetari pejes. Bashkëpunimin me kryeministrin si e keni dhe çfarë pritni nga qeveria e Kosovës? Besoj se do të na ndihmoj që të kryjm bulevardin e Gjelbërt, rrethin në hyjmë qytetit PES, ka pas boll pengesa gjatë këtij viti. Besoj se zgjedhjet tashme janë pas 4 vitesh dhe nuk do të jenë temë bisedimit edhe në zgjedhjet tashme këto dy rrugë. Kryetar, si qëndron komuna e PES me buxhet duke e parë që nuk keni rregulluar pemën e vitit të ri në ambientet e komunës? Është buxheti shumë i damtum prej përmbaruzve privat që të kanë damtu shumë komunën e Pejës, besoj që është njëra prej komunave më të damtume në Republikën e Kosovës, bredhi vitit tashëm dhe tjetë shembull për Republikën e Kosovës. Do të kalojmë tani në komunën e Prizrenit, atje ka një kryetar të ri, Mytaher Haskuka, i cili i takon lëvizjes vetëvendosje. Mirë mbrëma, kryetar. Mirrova. Përshëndetje, shof sheshin e Prizrenit të dekoruar si është më së bukuri, asnjë nga komunat deri tani nuk e patën kështu. Duket se ja pas ke marrë dorën punës së kryetarit shpejt. Jo, faktikisht nuk mund të marr këto merita nga se këto janë nga qeveria e kaluar, po ne vetëm kërkuam që kontrata e bërë të implementohet edhe të shikuam ashtu që të jetë sa më mirë. Po, këtu e falenderoj zotin Ramadan Muja për këtë dekorim të sheshit. Me që e përmendët zotin Muja, do të ndërlidhem pikrisht me të çfarë këshilla ju ka dhënë ose a i keni kërkuar ju ndonjë këshill? Ne faktikisht nuk kishim shumë kohë, i kishim dikur edhe 10 minuta, 15 minuta bashkë, ku të biseduam pak lidhur me çështje të ndryshme, po ai më njoftoi më shumë për zyrën e kryetarit, ku gjendet vula e kryetarit, ku janë dosjet të ndryshme, edhe për dekoratat ose për dhuratat që të janë dhënë qytetit të Prizrenit. U dakorduam që ato t'i ekspozojmë në mënyrë sa më të mirë fillt në holin e kuvendit. Për ndryshe, unë i premtova që disa projektet që janë të mirë fillta, unë do t'i vazhdoj, edhe disa do t'i rrisë më shumë. Në këtë aspekt, i premtova që faktikisht ato merita që i ka pas, ato do t'i paraqes në librin që do të bëjmë për Prizrenin, për historinë e Prizrenit në të armen. Dhe në atë aspekt, unë e falenderoj gjatë për aspektin ose bisedën e sinqertë që kemi pas në ditën e pranim dorëzimit, po si thash, i kishim vetëm dikur 10-15 minuta, po 10-15 minuta kualitative, faktikisht. Ne e dim që zoti Muja ka qenë shumë herë i përfolur, i akuzuar, a do të ndodhë kjo dhe me juve? Nëse ndodhë diçka e tillë, unë do t'jap normal dorëheqje, po nuk besoj që do të ndodhë diçka e tillë. Komuna e Prizrenit do të quhet me atë që do të ketë qeverisjen e pastër, dhe ku nuk do të kemi më drejtor të komunës që do të ende në për gjykata ose në për prokurorin. Vetëvendosja gjatë gjithë kohës ka thënë se do të shfrytëzoj modelin e qeverisjes së Shpend Ahmetit në Prishtinë edhe në komunat e tjera ku ajo do të fitoj. A do të ndjekni ju si shembull qeverisjen e Shpend Ahmetit? Normal që të gjitha praktikat e mira nga Shpendi i kemi marrë veçmë, kemi pas edhe në zotimet tona, do më në zotimet të cilët i kemi pas për Prizrenin për 4 vitet e ashme, të cilët edhe qytetarët në lanë besimin për me i implementu ato zotime. Po, unë mendoj që ne do të kalojmë edhe më tepër, do më do të bëjmë edhe disa shërbime edhe më të mira se në Prishtinë, se Prizreni është pak më qytet, si me thonë, edhe më i vogël në atë aspekt, edhe është më lehtë disa gjëra me i bo se sa në Prishtinë. Në natën fitores tuaj, pra pas zgjedhjeve të balotazhit,
tek ju mysafir për të festuar bashk ishte kryetari, do më thënë kryetari Nderit, zoti Albin Kurti. Nga këto të ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në vetëvendosje dhe dy krahët e vetëvendosjes, a do të thotë kjo që ju jeni me krahun e Albin Kurtit dhe jo me krahun tjetër? Edhe pse shpendet, domethënë kanë dy krah për me fluturu, vetëvendosja e ka vetëm një krah. Albinin e kemi kryetar të zemrave, edhe krahu, si do çdo çfarë. Çuim, nuk besoj që janë krah të ndryshme, besoj që janë vetëm, si më thon, mendime të ndryshme brenda një organizate e cila ka shumë mendime për çështje të ndryshme, edhe zhvillimore, po edhe çështje të problemat, domethënë politike të Kosovës. A i keni zbritur çmimet, a keni kërkuar të zbriten çmimet në për dyqanet, marketet, çebaptoret, byrektoret e gjitha këto? Prizren gjithmonë në festa ka zbritje dhe po nuk di për çebapa se pak çmimi i mishit është rrit kohëve të fundit, po unë shpresoj që për me pas sa më shumë domethënë mishterit edhe këta çebaptoret po edhe restorante të ndryshme do të shkojnë në zbritje për këto festa të fundvitit, le do kemi sa më shumë njerëz që janë çebapa edhe çifte për vitin e ri. Kryetar, për fund fare, apo të pëlqen ti jesh kryetar? Gjatë që këtëre dy vizitave që i kemi pas, bëndaj gjatë këtëre dy jave sa e mora zyrën e komunës, ka shumë qytetarë që janë duke ardhë për të më uruar, po një pjesë e tyre në të njëtën kohë po më thojnë ngushllime. Nga se prizreni ka qa shumë probleme që me të vërtet njëri pak po demoralizohet, po në të njëtën kohë unë mendoj që nëse punojmë bashkarisht edhe nëse punojmë seriozisht, do t'i kalojmë të gjitha problemet. Atër faleminderit, kryetarë dhe njerë, suksese. Ky është fundi i këtyre lajmeve festive në Klan Kosova. Shpresoj të ju kemi sjell një edicion interesant. Nderuar shikues dhe qytetarë shtetit tonë, kalofshi si është më së miri për fest, paqi, shëndet dhe çdo të mirë në jetë, natën e mirë e gëzuar. Ky vrashikues të nderuar ishte edicioni i fundit i vitit 2017 për t'i lënë radhën një viti të gjatë me plot punë, aktivitete e obligime. Ne ju urojmë gjithë të mirat në 2018, në fat suksese dhe mbarësi kudo që jeni në Kosovë, diaspor e në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gëzuar për gjithë ju. Anit, gëzuar edhe ty. Gëzuar, Amush, suksese. Gëzuar. Faleminderit.